Në një manastir të izoluar, ku burrat nuk lejohen, diçka e pamundur po ndodh. Njëra pas tjetrës murgeshat po mbesin shtatzënë. Po si? Askush nuk hyn, askush nuk del. A është kjo një mrekulli apo një mashtrim i madh që po trondit themelet e besimit? Dhe pastaj, në mes të natës, ata u zhdukën në një vend ku askush nuk duhet të ishte dhe kur e vërteta u zbulua, të gjitha murgeshat në manastir ku lejohen vetëm gra, nisën të mbeteshin shtatzënë njëra pas tjetrës, duke e futur nënën e lartë në panik të plotë. Kur ajo vendosi një kamerë të fshehtë, zbuloi diçka tronditëse. Nëna Jacqueline ndodhej në zyrën e saj, e zhytur në rutinën e përditshme të manastirit të Zonjës së Bekuar, të cilën e drejtonte me dorë të fortë dhe me besim të palëkundur. Ajo po shikonte detyrat dhe lutjet për ditët në vijim, kur dëgjoi një trokitje në derë. E shqetësuar nga ndërprerja, murgesha mori frymë thellë dhe iu përgjigj. Në derë u shfaq motra Klera, dora e saj e djathtë në manastir. Klera rrallëherë e shqetësonte gjatë planifikimeve, kështu që Jacqueline ndjeu menjëherë se diçka serioze po ndodhte. "Çfarë ka ndodhur, motër Kler?" pyeti ajo duke lënë mënjanë letrat. Me zë të shqetësuar, Klera u përgjigj: "E reja Kamila është shumë e sëmurë, po vjell vazhdimisht në banjë." Sytë e Zhaklinës u zgjeruan dhe ajo u ngrit menjëherë. U nisën me shpejtësi nëpër korridoret e qeta të manastirit. Kur arritën në banjë, panë Kamilën të gjunjëzuar para tualetit, e zbehtë dhe e lodhur. "O Zot, çfarë ka ndodhur, bijë?" pyeti Zhaklina, duke iu afruar. Kamila mezi fshiu gojën dhe tha: "Nuk e di, nënë. Jam duke ndjerë marramendje dhe të përziera prej disa ditësh. Nuk më ka ndodhur kurrë më parë." "Pse nuk ma ke treguar më herët?" pyeti e shqetësuar. "Nuk doja t'u shqetësoja," u përgjigj vajza me zë të dobët. Zhaklina psherëtiu duke u mundur të fshihte shqetësimin. "Shëndeti është gjithmonë më i rëndësishëm. Klera, shko në zyrën time dhe sill çelësat e makinës, do të çoj në spital." Ndërsa Klera nxitoi, Zhaklina ndihmoi Kamilën të ngrihej. Por, në atë moment vuri re që rrobat e vajzës nuk e mbulonin mirë barkun e saj të rrumbullaksuar. Ajo u step për një çast. "Kamila, ke ngrënë rregullisht kohët e fundit?" pyeti duke shtyrë tej mendimin që sapo i kishte ardhur. Kamila tundte kokën. "Jo, nënë, nuk kam mundur të ha për shkak të përzierjes." Zhaklina gëlltiti me vështirësi. Ajo e dinte çfarë po i tregonte barku i Kamilës, por ishte e pamundur, në një manastir të mbyllur ku burrat nuk lejoheshin. Kjo nuk mund të ndodhte. Ajo kujtoi rregullat e rrepta të zbatuheshin. Asnjë mashkull nuk futej në godinë. Dërgesat merreshin vetëm jashtë portës dhe nuk lejoheshin të dilte askush nga manastiri për një vit të plotë. Kamila ishte ardhur vetëm pak muaj më parë dhe nuk kishte pasur kontakt me askënd nga jashtë. "Kjo është absurde," mendoi ajo, por sytë e saj nuk mund ta mohonin atë që shihnin. Në spital Zhaklina i shpjegoi recepsionistes simptomat e Kamilës. Ata u referuan Doktor Cindy Thompson, një mjeke e përgjithshme dhe obstetër. Mjekja e dëgjoi me vëmendje historinë dhe filloi të bënte pyetje të hollësishme. "Kur filluan përzierjet? Ke ngrënë rregullisht? A ke përjetuar ndonjëherë më parë këto simptoma?" pyeti ajo. Kamila iu përgjigj ndershmërisht. Kur doktorja kërkoi të shihte barkun e saj, Kamila hoqi rrobat fetare. Doktor Cindy mbeti e menduar për një moment, pastaj tha: "Kamila, më fal për pyetjen, por a ke pasur ndonjëherë marrëdhënie para se të vijoje në manastir?" Kamila tundi kokën me turp dhe Zhaklina ndërhyri: "Ajo është këtu prej muajsh dhe nuk ka pasur asnjë kontakt me burra." Mjekja urdhëroi analizat, të cilat dolën pak minuta më pas. "Nënë, nuk ka dyshim, ajo është shtatzënë," tha Cindy. Në dhomë ra heshtje. "Pamundur," pëshpëriti Zhaklina. Kamila ishte në panik. "Nuk mund të jem shtatzënë, nuk kam pasur kurrë marrëdhënie." "Testi është i saktë," tha mjekja dhe shtoi se do të bënte një eko për të konfirmuar. Ekoja vërtetoi gjithçka. Doktor Cindy i dha mjekime për të përzierat dhe caktoi kontrolle të rregullta. Në rrugë për në manastir, Zhaklina e pyeti me ngulm: "Kamila, duhet të ma thuash të vërtetën. Si ka ndodhur kjo?" Kamila u përgjigj me dëshpërim: "Nuk e di, nënë, nuk kam pasur marrëdhënie. Nuk kam asnjë ide." Zhaklina heshti, e mbërthyer nga dyshimet. "A është kjo një mrekulli hyjnore?" mendoi ajo, e frikshme dhe magjepsëse njëkohësisht. Kur mbërritën, Klera nxitoi t'i takojë. "Si është Kamila? Çfarë ndodhi?" "Është shtatzënë," tha Zhaklina. "Hëmm, shtatzënë! Si është e mundur? Mblidh të gjitha motrat në oborr. Kam një njoftim," urdhëroi Zhaklina. Në oborr ajo tha: "Kamila është shtatzënë. Nuk ka rëndësi si ndodhi kjo. Ky fëmijë është vepër e Zotit. Ne do të kujdesemi për të dhe do ta duam. Dhe askush nuk do ta përhapë këtë jashtë mureve të manastireve." Të gjithë tundën kokën në heshtje, por shoku ishte i dukshëm. Më vonë Zhaklina i tha Klerës, Ka diçka në sytë e Kamilës që më shqetëson. Më duket sikur fsheh diçka. Po mendon se ka pasur një burrë? pyeti Klera. Nuk ka rëndësi çfarë mendoj. Duhet të presim dhe të shohim. Zoti do të na udhëheqë. Ditët kalonin dhe Zhaklina e Klera vëzhgonin me kujdes Kamilën, por ajo sillej si zakonisht, e përulur dhe e sjellshme. Kjo mungesë provash e forconte idenë se mund të ishte një mrekulli. Por, dy javë më vonë ndodhi diçka e papritur. Kamila hyri në zyrën e nënës së lartë, shoqëruar nga dy novice të tjera. Nënë, tha ajo, nuk është fjala vetëm për mua. Mendoj se edhe miket e mia duhet të kontrollohen. Zhaklina u ngrit e tronditur. Të dyja vajzat hapën rrobat dhe zbuluan barkun e rrumbullaksuar. Jeni të dyja shtatzëna, u tmerrua ajo. Po, nuk e dimë si. Thjesht filloi të na rritej barku, thanë ato në kor. Thirrni doktor Sindin menjëherë, urdhëroi ajo. Mjekja erdhi me pajisjet e saja dhe pasi i kontrolloi, e vërtetoi që të dyja ishin shtatzëna. Zhaklina mezi qëndroi në këmbë. Si është e mundur? Përsëriste me vete. Pas kësaj vendosi të kontrollojë të gjitha vajzat e reja. Rezultatet ishin tronditëse. Gjithsej, dhjetë novice ishin shtatzëna në periudha të ndryshme, nga dy deri në katër muaj. Zhaklina ishte në krizë. A duhej ta mbante këtë sekret apo ta bënte publik? Pavarësisht rregullave të ashpra dhe sigurisë së rritur, asgjë nuk ndaloi atë që po ndodhte. Në një bisedë me Klerën dhe murgeshën e vjetër Emily, kjo e fundit tha, Kam frikë, nënë, nuk e di nëse do të jem e radhës. Nuk mund të them që është e pamundur, Klerë, asgjë nuk duket më e pamundur, u përgjigj Zhaklina me dhimbje. Doktor Sindi gjithashtu e tronditur bënte kontrolle të rregullta dhe mendohej të kuptonte diçka. Gjatë një vizite, Kamila refuzoi një ekzaminim intim që ishte i nevojshëm për përgatitjen ndaj lindjes. Kjo e shqetësoi shumë Sindin, e cila shkoi drejt në zyrën e Zhaklinës. Nënë, Kamila nuk pranon të bëjmë ekzaminimin, nuk është normale në këto kushte. Mendoni se fsheh diçka? pyeti Zhaklina. Nuk e di, mund të jetë vërtet një mrekulli, por nuk përjashtoj mundësinë e një shtatzënie normale. Por këtu nuk ka burra, ndërhyri Klera. Jeni të sigurta? pyeti doktorja. Zhaklina psherëtiu. Ka vetëm një burrë, ati Anatoli. Ai është 80 vjeç dhe gjithmonë nën mbikëqyrjen time. Klera u mendua. Por vajzat kanë ardhur nga bota jashtë. Ndoshta fshehin diçka. Duhet të vendosim kamera të fshehta. Nëse s'ka gjë, atëherë është mrekulli dhe do të kërkojmë falje Zotit për dyshimin. Unë mund të kujdesem për kamerat, tha doktor Sindi. Në të njëjtën ditë që motra Emily mblodhi të gjitha murgeshat në oborr për një aktivitet, Zhaklina, Klera dhe doktor Sindi vendosën kamerat e fshehta në korridore dhe zonat e përbashkëta. Për dy ditë me radhë nuk u vërejt asgjë e dyshimtë. Por kur Klera kontrolloi pamjet e natës, vuri re diçka të pazakontë. Në mes të natës, Disa novice, përfshirë ato shtatzëna, largoheshin nga dhomat e tyre dhe shkonin drejt shenjëtores së manastirit. Ato qëndronin atje për rreth dy orë, pastaj ktheheshin në dhoma. Shiko këtë, tha Klera e tronditur. Aty nuk kemi vendosur kamera, psherëtiu Zhaklina. Çfarëdo që po ndodh, ndodh pikërisht aty. Kemi bërë një gabim. Çfarë do të bëjmë? Pyeti Klera. Do t'i ndjekim këto mbrëmje. Do të zbulojmë të vërtetën. Kur ra nata, të dyja pinë kafenë për të qëndruar zgjuar dhe monitoruan kamerat. Kur panë që grupi u nis sërish drejt shenjëtores, ato dolën menjëherë pas tyre. Por kur mbërritën, salla ishte bosh. Qirinjtë ishin të ndezur, por nuk kishte asnjë njeri. I pamë që hynë këtu, pëshpëriti Zhaklina. Klera nisi të kontrollojë sallën dhe u pengua në një dërrasë të ngritur. Kur e hapën, zbuluan një dorezë metalike që hapte një tunel të fshehtë nën tokë. A mendon se janë poshtë? pyeti Klera. Do ta zbulojmë, tha Zhaklina. Ajo mori pishtarin dhe zbriti poshtë. Tuneli ishte i errët, me mure të lagështa prej guri. Klera pyeti, E dije për ekzistencën e këtij tuneli? Kam dëgjuar thashetheme kur isha e re, por gjithmonë mendova se ishin mite. Pas disa minutash ecjeje, dëgjuan zëra të qeshura dhe zhurmë. U afruan dhe gjetën një shkallë që të nxirrte në sipërfaqe. E ngritën kapakun me kujdes dhe panë diçka të pabesueshme. Në një fushë të gjerë, novicet shtatzëna ishin me djem të rinj. Kamila përqafoi një djalë, të tjerat po flisnin me djem të tjerë. Zhaklina doli menjëherë dhe bërtiti, Çfarë po ndodh këtu? Qetësia ra menjëherë. Një prift, Ati Anatoli, dhe një tjetër i quajtur Rafael, u afruan të habitur. Zhaklina kuptoi se ishin në manastirin e afërt për meshkuj që përgatiteshin për meshtarë. Disa prej tyre nuk kishin as synim të bëheshin priftërinj, ishin dërguar nga familjet. Një prej tyre, Stefani, kishte zbuluar një dalje sekrete që çonte drejt manastirit të Zonjës së Bekuar. Një natë kishte takuar Kamilën dhe ishin dashuruar. Me kalimin e kohës edhe të tjerët zbuluan tunelin dhe lidhjet e fshehta u bënë të shpeshta. Pa dije dhe pa mjete mbrojtëse, shumë prej tyre mbetën shtatzënë. Kur e vërteta doli në dritë, Zhaklina, Klera dhe dy priftërinjtë mbetën të shokuar. Kamila me lot në sy tha, Nënë, ne besojmë në Zot, por nuk ishim gati për këtë jetë. Kishim frikë të të zhgënjenim, prandaj gënjyem. Ati Anatoli dhe Rafael e pyetën Zhaklinën, Çfarë duhet të bëjmë tani? Pas një heshtjeje të gjatë, Zhaklina tha, Do t'i martojmë të gjithë. Të gjithë u habitën. Ajo vazhdoi, Faleminderit Zotit që ende ishit novice, pa dhënë betimin përfundimtar. Tani fëmijët tuaj do lindin në familje të bekuar nga Zoti. Gabimet mund të shlyhen me përgjegjësi dhe dashuri. Disa ditë më vonë, në manastirin e Zonjës së Bekuar, u mbajt një martesë e madhe. Novicët hoqën rrobat fetare dhe u martuan nga partnerët e tyre. Prindërit e tyre fillimisht të tronditur, u pritën ngrohtësisht nga Zhaklina. Këta fëmijë kanë ardhur me vullnetin e Zotit, edhe pse rruga ishte e gabuar. Tani është detyra jonë t'i mbrojmë me dashuri. Pas dasmës, çiftet nisën një jetë të re dhe të dy manastiret ndryshuan rregullat. Të rinjtë pranohen vetëm nëse e dëshironin sinqerisht jetën fetare, jo nga presioni i familjes. Jeta e re fetare bazohej në thirrje të vërtetë, jo në detyrim. Doktor Sindi, që kishte ndjekur shtatzaninë me përkushtim, asistoi në lindjet dhe u bë mike e ngushtë e Zhaklinës, duke i vizituar shpesh për ndihmë mjekësore dhe shpirtërore. Tuneli, dikur simbol i fshehtësisë, u bë një kalim zyrtar. Meshkujt e manastirit tjetër mund të vinin për meshë. Manastiret nisën një epokë të re, të hapur dhe të sinqertë, ku feja ishte një zgjedhje, jo një detyrim. Përkundër gjithçkaje, Zhaklina ndjeu se Zoti kishte kthyer kaosin në një mësim dashurie dhe dhembshurie. Të dashur shikues, çfarë mendoni për këtë histori? Na tregoni në komente. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të shtypni butonin pëlqej dhe të abonoheni në kanalin tonë.